Kjo foltore ka mision bashkim në Partisë Demokratike. Së dyti, ti rikthej zemrën asaj. Zemrën asaj është liria dhe vota e lirë. Jemi një moment de facto të zgjësimit të pluralizmit. Partia Demokratike ka njëri i cili vendos pa pyet asnjë forum, pa pyet asnjë parim, pa pyet asnjë nën statutit dhe të kushtetutës, dhe i cili deklaron se kuvendi kombëtar, forumi më suprem i partisë, nuk do të mlidhet pavarësisht se do mlidhen firmat. Faktikisht, Edi Rama, duke pas kapur për fyti pengun e tij, ka zgjësuar pluralizmin në Shqipëri, ndaj dhe kushtrimi është në këmbë të gjithë për mbrojtje pluralizmit, për mbrojtje demokracisë. Ky është arsyesim. Po ne jemi këtu për të ngritë fuqishëm, për të treguar vendin në radhë parë Edi Ramës, që do të zhduk pluralizmin me pengmarrje dhe pengjive të tij.